se keni ardhur në këtë takim të prezantimit të kandidatëve për deputetë të fitores së Koalicionit për Shqipërinë Madhështore. Në emrin tuaj dhe të gjithë malësorëve, ju uroj mirëseardhjen liderit historik profesor Dr. Sali Berishës. Gjithashtu i uroj mirëseardhjen drejtuesit politik të qarkut tonë, profesor Luçiano Boçi. Dhe të gjithë kandidatëve që na nderojnë me pjesëmarrjen e tyre në këtë takim prezantimit, duke ju uruar suksese. Gjithashtu uroj mirëseardhjen e kryetares së Partisë Demokratike të qytetit të Shkodrës, zonja Eliona Shkreli. Dhe uroj mirëseardhjen të gjithë miqve që kanë ardhur na nderuar në këtë takim të prezantimit të kandidatëve të fitores tonë. Sot kam nderin të prezantoj para jush dhe gjithë malësorëve dy kandidatët tanë që janë nga Malësia e Madhe ose Malësia e Mirë, siç i thotë doktor Berisha. Njëri nga ata është burrë malësie, biznesmen, menaxher i suksesshëm ndër vite dhe një model pozitiv për brezat e ardhshëm, fitues i të gjitha betejave elektorale në Malësinë e Madhe, si kryetar bashkie për dy mandate dhe për deputet në zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Deputet aktual dhe i ardhshëm i Parlamentit Shqiptar. Zëri më i fuqishëm dhe përfaqësues i viteve të fundit për problematikat tona në Parlamentin e mëparshëm dhe kam bindjen e plotë që do të jetë dhe një zë i fuqishëm në Parlamentin e ardhshëm, zoti Ramadan Likaj. Sot në listën shumemërore vijmë dhe me djalin tjetër të Malësisë, zotin Aurel Markaj. Një djalë i ri i Malësisë, i rritur në betejat e Partisë Demokratike që në fillesat e tij, me profesion arsimtar, ish drejtues i Forumit Rinor, anëtar aktual kryesie, një familjar i mirë dhe një djalë me plot energji për të ardhmen, i cili do të jetë një model i mirë për rininë dhe shpresën e Partisë Demokratike në të ardhmen, për të cilin jam i bindur që do të na përfaqësojë me dinjitet në Parlamentin e ardhshëm, ashtu siç na ka përfaqësuar deri tani zoti Likaj. Ndryshe kanë kundërshtarët tanë, të cilët pa program dhe me kandidat të importuar që përfaqësojnë narkoshtetin që kanë vjedhur dhe vazhdojnë të vjedhin Malësinë dhe malësorët, kandidatët tonë të fitores për deputet që jetojnë çdo ditë me hallet dhe problemet tona, do të shpalosin gjatë këtyre ditëve të fushatës në çdo takim dhe derë me derë programin ambicioz të Partisë Demokratike, duke komunikuar dhe duke informuar qytetarët për të gjitha fushat për një zhvillim të qëndrueshëm të Malësisë, ku përfshihen përmirësimi i infrastrukturës në të gjitha hallkat, me paketat për arsimin, shëndetësinë, furnizimin e ujit të pijshëm, furnizimin me energji elektrike, përmirësimin e infrastrukturës rrugore, paketa për zhvillimin e turizmit, mbështetjen e bizneseve të vogla, paketat për rininë, subvencionimin e bujqësisë, blegtorisë dhe bimëve medicinale, ku zona jonë është një ndër më të shquarat. Në programin e Partisë Demokratike përfshihet dhe paketa e dhembshurisë, ku çdo pensionist do të ketë pension minimal 200 euro, rritjen e pensioneve të tjera 20%, pajisjen e tyre me kartën e konsumatorit, me anë të së cilës përfitojnë 450 euro në vit bonus për të gjithë pensionistët. Gjithashtu në këtë program përfshihet rritja e rrogës minimale dhe rrogës mesatare. Jo rastësisht Partia Demokratike ka zgjedhur Malësinë e Mirë për të filluar prezantimin e kandidatëve të fitores së saj, sepse kjo lidhet dhe me historinë tonë të lavdishme në shekuj, ku ne ishim të parët në luftën për liri dhe pavarësi me kryetrimin Dedë Gjo Luli. Ne ishim të parët për luftën për liri me kryetrimin Prek Cali dhe ne do të jemi të parët për të treguar, për të larguar këtë narkoshtet duke fituar gjithë, duke ftuar të gjithë demokratët, opozitarët dhe të gjithë malësorët me drejtë vote në Malësi dhe diasporën tonë të mrekullueshme. që të kontribuojnë dhe ata me votën e tyre në fitoren e zgjedhjeve parlamentare të 11 majit. Sot është dita të bashkohemi për të votuar masivisht numrin 1 për Shqipërinë madhështore dhe kandidatët tanë të fitores. Duke realizuar një fitore historike për të kthyer lavdinë e Malësisë dhe kjo fitore të kontribuojë në fitoren e qarkut tonë dhe gjithë Shqipërisë. Duke përfunduar, ju ftoj që të votojmë masivisht numrin 1 në emrin e gjithë malësorëve kudo që janë, i premtojmë profesor Dr. Sali Berishës që Malësia e Madhe është më e bashkuar se kurrë me Partinë Demokratike dhe kandidatët e saj dhe do të dalë faqebardhë në zgjedhjet e 11 majit. Rroftë Malësia Madhështore, rroftë Shqipëria Madhështore, fitore, fitore! Kam kënaqësinë të ftoj këtu duke i uruar suksese në misionin e tij deputetin Ramadan Likaj. Të dashur vëllezër e motra të Malësisë Madhe, të dashur miq, kam nderin sot që në këtë takim të parë prezantues hapjen e fushatës T'u paraqes para jush liderin madhështor, kryetarin e Partisë Demokratike, Profesor Doktor Sali Berishën. Mirë se erdhe në Malësinë e Madhe. Gjithashtu, kam kënaqësinë të prezantoj sot para jush drejtuesin e qarkut Shkodrës, zotin Luçiano Boçi. Kryetarin e Partisë Demokratike të Malësisë Madhe, zoti Fredi Sterkaj. Gjithashtu, kryetaren e Partisë Demokratike të Shkodrës, një zonjë e nderuar, zonja Shkreli, mirë se erdhët. Kam nderin t'i uroj mirëseardhjen kolegëve deputetë që janë pranishëm këtu, gjithashtu edhe kandidatëve për deputetë, Mirë se keni ardhur në Malësinë e Madhe, në Malësinë e Mirë, siç e ka thënë vetë zoti profesor doktor Sali Berisha. Vëllezër e motra, të nderuar miq, sot jam më emocionuar se kurrë. Një përfaqësues i juaji për 4 vite në Parlamentin e Shqipërisë. Nuk e di se sa e kam përmbush misionin tim, por absolutisht kam kurajën e plotë sot para jush të kërkoj ndjesë për atë që nuk mujta me ba për 4 vitet që kaluam së bashku. Faleminderit për gjithçka, faleminderit për mbështetjen tuaj, faleminderit për kurajën, faleminderit për gjithçka që batë për mua edhe në mënyrë të veçantë për Partinë Demokratike. Vëllezër e motra, ne kemi kalu një periudhë jo të lehtë me në familjes tonë. Familja jonë ka kalu një periudhë jo të, jo të lehtë. Nuk është e lehtë me kalu një periudhë si kalu me ne. Unë për vete, si përfaqësuesi juaj, për me thanë me bindje të plotë, me pastërtinë e madhe të shpirtit, unë nuk e kisha desh veten të jam në atë parlament, kur ndodhi kjo gja si ndodhi me në familjes tonë një ndarje e jashtëzakonshme. Një luftë e paimagjinueshme. Por absolutisht pat me fatin e mirë, pat me fatin e mirë, jo ne, po gjithë Shqipëria, gjithë Shqipëria me rikthimin e një njeriu të hekur, të jashtëzakonshëm, si profesor doktor Sali Berisha, edhe mori fatet e Partisë Demokratike në dorë, edhe rikthej këtë që jemi sot bashku. Kam nderin në emrin tuaj. Nuk du zgjatem shumë sot, se gjatë kësaj fushate ne do shpalosim gjithë programin e Partisë Demokratike lagje më lagje, shtëpi më shtëpi, fshat më fshat, dhe do i bëjmë të ditur çdo pensionisti, çdo personi, çdo njeriu që Partia Demokratike do rikthejnë. Ato që realisht për 12 vite Edi Rama edhe klika e tina e humi edhe shkatërroi një vend të tillë që ne ndërtuam deri në vitin 2013 me kryeministër zotin Berisha. Rikthimi jonë. Rikthimi jonë në pushtet me 11 maj, me një kryeministër të tillë, të lavdishëm, të suksesshëm, besimplot, jo thjesht për ne këtu, po për një pjesë shumë të madhe si sot janë në emigracion, se janë vlerë e jashtëzakuar, jo për ne, për gjithë Shqipërinë, që ata nesër do të jenë pjesë e jona, për pushtet, për vendimmarrje dhe për çdo gjë. Duhet t'i falenderoj nga zemra të gjithë emigrantët kudo që ndodhen, për punën e jashtëzakonshme, për kontributin e tyre, për vlerat e tyre, për një optimizëm të jashtëzakonshëm që na dha gjatë një periudhe, një muaj, një muaj gjysmë si u takuam me ta. E dini ju miqtë e mi se çfarë më thanë? Zoti Lika, ti do punosh fort për Partinë Demokratike se i ke detyrim. Ky detyrim nuk është vetëm i joti, është i malësorëve, është i gjithë demokratëve, do i shërbesh atyne deri në ditën e fitores. Duke mos e zgjatë shumë fjalën time, edhe një herë u falenderoj për këtë pjesëmarrje të jashtëzakonshme. Kam nderin të ftoj në podium njeriun që udhëheq sot ekipin fitues të qarkut Shkodrës, zotin Luciano Boçi. Ju faleminderit gjithëve! I nderuar zoti Berisha, nderuar deputet, kandidat për deputet, dashur banorë të Malësisë Madhe, zonja dhe zotëri, burra dhe gra të ri dhe të reja, mirë se ju gjeta dhe dua t'ju them dhe t'ju përcjell diçka shumë personale në fakt. A e dini si është të vish këtu në Malësi të Madhe? Të ngjan vetja sikur po kapërcen nëpër mite, nëpër legjenda, nëpër epose, nëpër heroizma. Të duket vetja sikur ti përshkon historinë dhe takon ato burra dhe gra, të cilët e kanë bërë dhe e bëjnë Malësinë e Madhe të madhe. Prek atë konstitucionin tonë shpirtëror prej kombi që kanë themelet e tij, besën, burrërinë, trimërinë që nuk nënshtrohet asnjëherë ndaj kujtdo dhe sido të jetë ai, qoftë pushtues i huaj, qoftë pushtues politik, siç është sot. Prandaj, dashur dashur miq, ky nuk është një takim i thjeshtë elektoral. Ky është një takim ku ne japim besën tonë dhe marrim besimin tuaj që së bashku të shpërndajmë kudo shpresën dhe flamurin e fitores së Partisë Demokratike. Ky është një takim me historinë, ku secili prej nesh, secili prej jush, me kontributin tuaj, është i gatshëm të shkruajë historinë dhe të japë votën për atë që e kërkojnë gjithë sot shqiptarët, për ndryshimin dhe rrëzimin e regjimit. Prandaj, ne jemi këtu për t'ju thënë se ajo që na ka sjellë këtu ne të gjithëve bashkë me Sali Berishën është më e fortë se politika, është më e madhe se ambicia jonë, është madje më e bukur se çdo përpjekje e jona në jetën tonë dhe është më e sinqertë se sa për disa karrike të shpifura të parlamentit, sepse ne vim këtu para jush me përgjegjësinë e plotë për të sjellë në shërbimin tuaj njerëzit si ju, njerëzit e vërtetë që e duan punën, e duan jetën, e duan vendin, njerëz të ndershëm si ju, profesionistë të aftë që marrin angazhime politike dhe i hyjnë politikës jo si detit në këmbë, por i hyjnë me ndërgjegje të pastër politike, që çdo hap i tyre është hap i përgjegjshëm, çdo hap i tyre ndikon në jetën tuaj, çdo hap i tyre ndikon në drejtimin e vendit. Prandaj jemi sot për të nisur atë rrugëtimin i cili do të përcaktojë shumë fate, fatin e Malësisë Madhe, fatin e Shkodrës, fatin e Shqipërisë, do të rrisë madhështinë e saj dhe kjo Malësia e Madhe që fjalën e madhe e ka brenda do jetë madhështore, Shkodra do jetë madhështore dhe Shqipëria do jetë madhështore. Dhe Sali Berisha, unë, ne të gjithë që jemi këtu, e dimë shumë mirë dëshirën tuaj, pasionin për të ndryshuar situatën. Dhe e dimë shumë mirë që ndryshimi vjen kur njerëzit si ju vendosin të luftojnë. Dhe jam i bindur që na keni në krah dhe ju kemi në krah, pikërisht për këtë luftën tonë për ndryshimin, që sot ulëret dhe sot e kërkon Malësia dhe e kërkon e gjithë Shqipëria. Po, ju jeni të lodhur, të mërzitur nga politika, jeni të revoltuar nga mënyra si Edi Rama e ka drejtuar këtë vend, i cili me skotën e tij të hajdutëve, delinkuentëve, mashtruesve e ka mpakur, e ka plakur Malësinë e Madhe dhe Shqipërinë, e ka shpopulluar. Dhe ne dimë shumë mirë që kjo lufta jonë nuk është e lehtë. Po, kemi përballë një makineri propagande që shan e shpif çdo ditë, që sulmon vlerat e familjes, vlerat e besimit, vlerat e kombit. Kemi përballë një politikë banditeske. Kemi një kryebandit bashkë me njerëzit e tij i cili ka vënë në kokë kapuçin e pushtetit dhe grabit çfarë t'i dalë përpara, det, tokë, mal, pyje, sepse kërkon të mbajë me vete pikërisht shërbëtorët e tij, se kemi përpara kriminelë nga politika dhe jo nga politika, që janë të gatshëm të hedhin paratë për të blerë vullnetin politik dhe votën e shqiptarëve, sepse kanë frikë nga verdikti i 11 majit. Por të jeni të bindur që lufta jonë është e vështirë, por ne kemi garancinë për të fituar këtë betejë dhe garanti i parë është drejtuesi i Partisë Demokratike, është Sali Berisha. Ne kemi garancinë. Ne kemi garancinë se do ta fitojmë këtë betejë, sepse aleati ynë, ai me cilin ne ndajmë hallet, problemet, sfidat tona, janë qytetarët, jeni ju, dhe ne jemi të bindur që forca jonë nuk është tek fjalët tona, forca jonë nuk është thjesht tek veprimet tona, forca jonë është tek mbështetja juaj dhe është kjo aleancë që do triumfojë. Garanti ynë janë njerëzit tanë, kandidatët tanë. Është Ramadan Lika këtu në Malësi të Madhe. Malësori i vërtetë e kam përcaktuar në mitingun hapës në Shkodër, i cili ka bërë beteja epike në parlament për interesat e banorëve të Malësisë të Madhe. Dhe jam i bindur që do ta bëj dhe një herë tjetër, megjithëse në opozitë, në drejtimin e vendit, sërish do kërkoj që hallet tuaja, problemet tuaja të zgjidhen të parat. Dhe patjetër është detyra jonë që me Ramadanin, me Aurelin, ne të konsiderojmë çdo propozim dhe çdo zgjidhje që ju e prisni me padurim këtu në Malësi të Madhe. Po garanti ynë është programi ynë, është programi ynë që ngre piedestalin e njeriut, i cili merr atë që ka ëndërruar, merr lumturinë e familjes tij, ëndrrën për fëmijët e tij. Është ai program që e kthen rininë në Shqipëri, që i jep asaj mbështetje, që e bën fermerin të dashurojë tokën, që e kthen arsimin në linjat e edukimit dhe dijes, që e kthen shëndetësinë në shërbëtore të jetës, që e kthen biznesin në partner, që i jep dinjitet të persekutuarit politik me shpërblimin dhe pensionin e veçantë, që i jep pronarit vlerën e tokës, që i jep nderin emigrantit dhe e mbështet atë. sepse ky program është real, është konkret, i thjeshtë dhe i zbatueshëm për të parë dhe të prekur, për të ndërtuar në radhë të parë atë Shqipëri që është njerëzore dhe që do jetë dhe madhështore, atë Shqipëri që është e vërtetë dhe reale, me arsim real, shëndetësi reale, punësim real, ekonomi reale. Dhe kjo është ajo Shqipëria që e kemi dashur dhe e duam, dhe kjo është sfida jonë, dhe kjo është lufta jonë. Dashur miq, është shumë e lehtë t'ju ftoj ju të na votoni sepse jeni të zemëruar me Edi Ramën. Jo, sigurisht që ju jeni të zemëruar. Sfida jonë është na votoni se nesër ne do jemi shërbëtorët tuaj, të jepni votën pro programit të Partisë Demokratike. Dhe ju ftoj të bëhemi bashkë në luftën tonë, sepse kur ka luftë nuk i këndohet paqes, por bëhet lufta. Le ta fillojmë luftën tonë, ta fillojmë nga Malësia e Madhe dhe bashkë fitojmë. Fitore! Tani kam nderin të ftoj para jush liderin historik të Partisë Demokratike, kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha. Një falënderim shumë të përzemërt dhe mirënjohje të pakufishme ndaj jush. Burra dhe grave të rinj e të reja të kësaj malësie. Malësie madhështore do ta quajmë sot ne Malësinë e Madhe. Sepse në fakt, Zoti natyra e ka bërë madhështore. Kjo është realiteti, cilido që e njeh këtë malësi, Mund t'i thotë e madhe, e mirë, po mund t'i thotë dhe madhështore. I dashur Luciano, kryetar drejtues politik i qarkut Shkodrës, të dashur drejtues të degëve të Partisë Demokratike të Malësisë së Madhe, Shkodrës, Pukës, Vaut Dejës, të dashur deputetë dhe kandidatë për deputetë të këtij qarku, është nder i madh shumë të vij sot tek ju për të paraqitur një program të cilin nuk e kam paraqitur kurrë në 34 vite. Një program që ne kemi quajtur programin e Shqipërisë Madhështore. Pra, duket si diçka e stërmadhe, diçka e largët, por ju garantoj secilin prej jush dhe çdo shqiptar që është një program më i miri dhe më reali, më realisti që ka njohur Shqipëria dhe shqiptarët. Dhe ju garantoj se Ramadan Lika dhe Aurel Marku dhe deputetët e Shkodrës, Vaut Dejës, Pukës dhe të mbarë Shqipërisë do të jenë garant absolut të zbatimit të këtij programi në çdo nen dhe çdo premtim të tij. Ky program, miqtë e mi, fillon aty ku fillon jeta. Dinjiteti, respekti, fillon tek familja. Ne do të vendosim në këtë program në piedestal familjen shqiptare. Po ta shohësh në shumë anë, kjo malësi ka patur shumë anë madhështore, historinë e saj me shpalljen, me ngritjen e flamurit për herë të parë në trojet shqiptare. Epikën, epikën e hotjanëve, e grudasve, kundër padrejtësive të Kongresit të Berlinit, kryengritjen dhe qëndresën ndaj pushtimit komunist të burrave të kësaj malësie të udhëhequr nga Prek Cani. Por cilido që don të njohë në thellësi këtë malësi dhe lexon, studion për të, do të gjejë se gjëja më madhështore që ka kjo malësi është familja shqiptare, familja e saj. Një udhëtare shumë e vëmendshme, e cila udhëtoi disa herë në viset e veriut. Ka një përshkrim të një nate që kalon në një familje në Malësi të Madhe. Familje patriarkale, i zoti i shtëpisë, 100 vjeç, me një pastërti shembullore, me një mikpritje dhe harmoni të papërshkruar. I zoti i shtëpisë i thotë të nesërmen duhet të rrish dhe dy net. Dhe kjo shkruan, nuk arrita dot të rri, thotë. Por ndjeva keqardhjen më të madhe që u largova nga ajo familje, e cila ishte një institucion i vërtetë. Ajo foli për një familje, por të tilla kanë qenë familjet shqiptare. Ato janë institucione të vërteta dhe ne do ta vendosim familjen në piedestal. Nuk, nuk u ndala rastësisht këtu, se një rrymë, një agresion kundër familjes fryu në mbarë botën dhe absolutisht nuk kishte asnjë frymëzim tjetër veçem frymëzimin përtej marksist, ekstremist përtej marksist. Ne qëndruam, ne do qëndrojmë dhe ne i konsiderojmë sa tokësore, aq dhe hyjnore vlerat, familjen dhe vlerat e saj. Të dashur miq, Shqipëria në 12 vite ftoi si eci, cili ishte drejtimi i saj? Këtu unë ftoj çdo shqiptar, çdo banor të kësaj malësie pavarësisht nga bindjet politike, t'i shtrojë vetes disa pyetje. Ku i ka fëmijët, miqtë, njerëzit që para 12 vitesh i kishte këtu? Sa prej tyre janë largue nga Malësia e Madhe dhe Shqipëria në këto 12 vite? Të shtrojë pyetjen, po pse u larguan këta? Çfarë i detyroi të largohen këta? Dhe çdo njeri prej nesh, çdo njeri prej jush, nuk mund të gjejë përgjigje tjetër, veçse varfëria, papunësia. Këto janë shkaqet. Shqiptarët tani nuk largohen më nga kurioziteti për të pa një vend për të pa një tjetër. Jo, i kanë pa tani, kanë u bënë 30 vite, kanë dalë, kanë hy, kanë shkuar, kanë ardhur. Nuk shkojnë më. Hajt dalim të shohim mirë, jo, jo. Por janë me mijëra mijëra familjet të cilat në sofrën e tyre nuk kanë më ushqim për të gjithë fëmijët e tyre, për të gjithë familjen, jo. Dhe detyrohen të thonë, shko djalë, shko vajzë paç fatin, gjej fatin tënd, se këtu kaq kemi. Sepse, sepse, fare thjesht, kjo qeveri, në vend se taksat që mblidhte nga ju, t'i shpërndante me drejtësi, duke jua kthyer një pjesë të mirë ju në rroga, pensione, shërbime. Kjo qeveri i zhduk ato në mënyrën më të paimagjinueshme, si asnjë vend tjetër në Europë dhe në botë. 12 vjet më parë, pensionet dhe rrogat minimale në Mal të Zi ishin më të ulëta se në Shqipëri. Sot, pensioni është 3 herë më i lartë se në Shqipëri në Mal të Zi. Po nga i dolën? Çfarë pasurie ka Mali i Zi më shumë se Shqipëria? Absolutisht as një të pestën, as një të dhjetën nuk e ka. Jo, por ka qeveri e cila taksat që mbledh i ndan për rroga, i ndan për pensione, i ndan për shkolla, i ndan për shëndetësi, për rrugë dhe nuk i vjedh. Nuk i vjedh në këtë mënyrë. Pra, ku shkuam ne? Ne shkuam, mund të citosh sa të duash statistika, po disa janë më tronditëse. 18% e familjeve nuk u japin dot fëmijëve tre vakte. 41% e familjeve nuk u japin dot ushqimin e duhur. Ku shkuam ne? Ne shkuam sot. Një pjesë e madhe e pensionistëve nuk marrin dot ilaçet. Mram takova një pensionist. Muhamet Gashi. Jam nga Puka, më tha. Unë tha, ai kam punuar 45 vite. Kam punuar shofer, kam punuar këto, këto, këto. Dhe tani kam dalë me një pension 67.000 lekë. Tokat në Pukë i kam marrë, por një pjesë ia fala kishës dhe bravo i qoftë, ndërtuar një kishë aty, tha. Tokat në Kavajë të bashkëshortes sime nuk kemi marrë. Tani t'i lamë fjalimet dhe t'i lamë filozofinë. Po ky njeri që ka punuar 46 vjet dhe merr të më falë për krahasimin, merr sa gjysma e pagës që Gjermania paguan për qenin e shtëpisë. 130 euro paguan. A ka çnjerëzi më të madhe se kjo? Pse kjo është mundësia? Jo, mor, kurrë nuk është mundësia kjo. Jo, kurrë. Se kur erdhi puna te rrogat e larta, o miqtë e mi janë më të larta në Ballkan në Shqipëri. Rrogat e larta janë rrogë më të larta se kudo tjetër, të ministrave, të deputetëve, të gjykatësve, të, të presidentëve të tjerë e tjerë. Pa ata të cilët u përjashtuan ishin pensionistët. Këtë vit, janar, Edi Rama shtroi në tavolinë. Buxhetin 8 miliardë euro, 8 miliardë çdo euro taksë e paguar nga ju. Qeveria nuk prodhon asnjë qindarkë. 8 miliardë euro. Dhe kur thotë për pensionistët 16 milionë. Atëherë më thoni mua, a ka cinizëm më të madh se ky? A ka shpërfillje më të madhe se kjo? Po çfarë i quan ti këta njerëz? I konsideron ti njerëz? Dhe kur ne dërguam ligjin për të vendosur minimumin jetik 200 euro, e mbajti në parlament s'e votoi kurrë, deklaroi se kjo e zhyt në humnerë Shqipërinë. Unë jam këtu para jush, edhe ju lutem të trokisni, se unë do doja shumë të mos maja asnjë fjalim nëpër mitingje, po të shkoj të trokisja në çdo derë, tek çdo tek çdo shqiptar, tek çdo malsor, tek çdo malsore, dhe të ulemi të bisedojmë me te. Jo absolutisht, nga ky 8 miliard që janë këtu në tavolinë, do të ndahen ato të cilat do u jepen 200 euro çdo shqiptari dhe nuk ka shqiptar që mund të marrë pension nën 200 euro. Nuk janë shumë, jo absolutisht. Por, por, ku është problemi? Problemi është se 57% e pensionistëve në Shqipëri marrin një rrogë, marrin një pension nga 67 euro që tha zotëria mram, maksimumi 172 euro, 168 euro. Pra marrin një pension nën 200 euro. Jo, të gjithë pa përjashtim, nga vitet e punës, nga çfarëdo lloj faktori tjetër, do marrin 200 euro. 200 euro do marrë. 200 euro do marrë. 200 euro do marrë. Çdo i papunë, çdo person në ndihmë ekonomike. Dhe jo vetëm kaq. Secili prej tyre do ketë kartën e konsumatorit. Çfarë është ajo? Ajo, të gjitha mallat që bleni në dyqane për ushqime dhe gjërat bazë, do t'i blini më lirë se të tjerët. Po, 20% më lirë. TVSH-në do u kthejmë dhe do merrni të nderuar, do merrni 450 euro në vit sipas llogaritjeve sotme dhe sa të shkojnë për ushqimet pa TVSH. Jo vetëm këto. Jo. Ilaçet. E kam thënë dhe e them. Në mënyrë absolute, Shqipëria do ketë listën e rimbursimit të plotë të ilaçeve që ka Republika Italiane. Jemi larg italianëve ne me gjendje ekonomike, po me ilaçe do të jemi një lloj si ata. Një lloj si ata. E kemi këtë mundësi. E kemi këtë mundësi. Pa diskutim. Edhe ne do ta bëjmë. Rroga minimale nuk do të jetë ndën 500 euro. Me çdo biznismen, çdo biznismen i them, nuk duhet të zemrohesh. Duhet të tregosh mirëkuptim të plotë, sepse ne do të ulim taksat dhe barrat tjera fiskale dhe të garantoj që do kesh sukses më të madh. Por, ne nuk mund të pranojmë që shqiptarët të trajtohen me një rrogë me të cilën së mbyllin dot muajin as 15 ditëshin. Jo. Do trajtohen me një rrogë që të mund të përballojnë jetën, kurse ty si biznesmen, ne do të ulim taksat, do të ulim çmimin e energjisë nga 18 lek në 6 lek. Sot, Isha në tregun e Tiranës dhe i them një zonje, do ta ulim çmimin e energjisë. 6 lek, aq e kemi patur kur ke qenë ti, tha. Ju siguroj, nafta, po ka një mënyrë për t'i rëndue qytetarët, shkon dhe i ven naftës taksën 1.1 euro, në një kohë kur tjerë të dashur miq e shesin naftën në pompë 1.1 euro. Ky 1.1 euro i merr taksë. Ky me këtë çmim ka inkurajuar gjithashtu kontrabandën 300.000 ton është kontrabanda e naftës minimumi në Shqipëri. Mrenda 100 ditëve të para, barra fiskale mbi naftën zbret në nivelin e Maqedonisë dhe Kosovës, se ne tani kemi rënë aq në gropë sa duhet marrim një shembullin të ngjitemi ku janë Kosova, Maqedonia, Mali i Zi dhe pastaj të shohim më lart. Kosova e merr naftën nga Durrësi, e shet 40% më lirë në Prishtinë. Kjo merr fund. Nafta s'do mund të shitet në Shqipëri kur më shumë se plus minus 10% me çmimin që do shitet në Maqedoni, në Kosovë dhe në vende tjera. Çdo njeri duhet ta dijë se në çmimin e naftës nuk rëndohet vetëm ai që ka makinën. Rëndohet secili prej atyre që blen, mbasi çmimi i naftës është çmim transporti për mallrat. Pra, me këtë paketë ne japim një frymëmarrje. Ne në një farë mënyre edhe rikthejmë dinjitetin e njerëzve. Njerëz që s'ulen dot me pi një kafe. Njerëz që rrinë në stola, burra që kanë shkri, gra që kanë shkri jetën e tyre në punë. Dhe tani marrin një shpërblim qesharak. Merr fund kjo. Merr fund. Ne fillojmë me këtë paketë dhe i garantoj pensionistët dhe edhe rrogultit do kenë kartën e konsumatorit. Po, po. Çfarë ka ndodhur në Shqipëri, miq? Ajo që s'ka ndodhur në asnjë vend tjetër. Cila? Rrogat minimale kanë mbetur minimale, rrogat maksimale janë bërë stër maksimale. Nuk ka vend demokratik që e bën këtë. Mendësi staliniste. Në diktatura ndodhte kjo. Kryetari i presidiumit merrte 32.000 lekë, pastruesja e presidiumit merrte 4.000-5.000 lekë. Sikur ajo s'kishte fëmijë të ushqente. Jo, mor, jo. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rroga mesatare dhe rroga e presidentit ndryshojnë 4 gjer në 5 herë, aspak më shumë. Jo vetëm atje, kudo. Kurse në Shqipëri, 10 herë, 11 herë, merr fund. Rrogat e larta do mbi, do rrinë aty, po do rrisim t'ultat dhe mesataret. Rroga mesatare do shkojë 1200 euro dhe ju garantoj ju se ky vrap ndal, nuk ndalet gjersa ne të paguhemi më mirë se të gjithë se të gjithë qytetarët e Ballkanit. Sepse ne jemi më të pasurit. Sepse pasuritë tona përrallore nuk ka asnjë vend tjetër. Sepse ne do të ndezim fuqishëm motorët e Made in Albania. Përfytyroni për një moment territorin e kësaj malësie. Çfarë pasurish përrallore? Çfarë pasurish me famë botërore i ka dhënë natyra edhe Zoti kësaj toke? Cilat janë prodhime, a ka prodhime më cilësore se në këtë malësi? Absolutisht nuk ka. Ku janë djemtë e saj? Duke punuar në fermat e vendeve tjera që s'kanë as gjysmën e këtyre prodhimeve. Ndaj dhe ne i rikthehemi prodhimit. Vendosim sistemin më të ulët taksave. Garantoj biznesin e vogël se energjinë do e ketë me 6 lekë, se fatura e ujit do përgjysmohet, se nuk do guxojë kurrë Toninët, Becët apo të tjerë t'i çojnë ato taksa ndonjëherë dhe 10% të xhiros. Kufirin te Thana nuk do mund të nuk do mund të tatojnë biznesin e vogël kurrë më shumë se 1% të xhiros. Shkoj sot unë në treg, gjej 14 fishuar metrin katror të hapësirës publike. A mund të imagjinohet? Më thanë, punonjësit, e kemi patur 1200 lek, e kemi 15.000 lek. Aty do shkoj, do ketë ligje. Çfarë bëjnë këta? Merrni pak regjistrat, shkoni merrni regjistrat e Toninit këtu, të Benet, të Becit atje, të zyrave në Tiranë. Absolutisht 30 deri në 40% e të gjithë njerëzve në bordero janë në emigracion dhe këta ndajnë me njëri tjetrin rrogat e tyre. Po! Merrni pak piramidën e punësimit këtu, e rrogave këtu. Kudo ky hesap? Këta kanë shtruar vjedhjen, për ta sukses është vjedhja. Merr fund kjo. Made in Albania. Malësia ka disa prodhime të cilësisë më të lartë botërore. Flora e kësaj treve jep prodhimet nga më më të më të më të më mahnitëset, më cilësoret. Çfarë ndodhi me to, më thoshte përfaqësuesi i eksportit të, të bimëve aromatike. U rrëzuan për tokë. Dy gjëra, tha. Euro, euro, ra me 35%. Magazinat na japin me qera stratosferike. Tani u vendosën dhe tarifat, sepse eksporti ka qenë cilësor ishte për Shtetet e Bashkuara. Tani u jam këtu për t'u garantuar ju se ky sektor që është një sektor jashtëzakonisht i rëndësishëm për ekonominë tonë. Shqipëria nga Vermoshi në Pogon është e tëra e mbuluar nga bima aromatike eterovajore. Dhe ne do t'i vëmë një do t'i do t'i do ta përparësojmë të njëlloj si ullirin dhe arrorët. Do subvencionojmë fuqishëm këto degë. Do firmosim marrëveshje me Shtetet e Bashkuara, ne nuk do të vëmë asnjë tarifë. Dhe jam i bindur që kjo politikë duke mos vendosur asnjë tarifë për mallat e Shteteve të Bashkuara, do bëjë që edhe ata të heqin tarifat për për bimë mjekësore dhe për mallat tona në Shtetet e Bashkuara. Do e ngrem në këmbë këtë sektor. Miqtë e mi, unë u ndala tek prodhimi. Fermeri shqiptar shkoi drejt falimentimit me shpejtësi këto 12 vite. Sepse sepse firmosën Ballkanin e hapur, duke i thënë Bashkimi Evropian mos e firmosni. Bashkimi Evropian është hapësirë e tregtisë së lirë, por tregtisë me rregulla. Jo tregtisë që të falimentojë njëri për shkak të tjetrit. Në qoftë se Serbia ka subvencionuar fermerët e saj minimumit 5 herë më shumë se Shqipëria. Normal që fermeri shqiptar nuk mund të prodhojë, nuk mund të shesë me atë çmim që shet fermeri serb. Dhe ky bënte mashtrimin e kamionit, se kamionit i duhen 1300 vjet në dogana, marrëzira, e mbushi tregun me prodhimet e Shumadisë. me prodhime të Taxhikistanit, sepse ata janë të lidhur në marrëveshje dhe me Rusinë, dhe fermat tona falimentojnë njëra pas tjetrës. U premtoj fermerëve se në mënyrë absolute prodhimet e tyre sezonale do të mbrohen, do të mbrohen dhe vetëm do të mbrohen. U premtoj fermerëve se para dy ditësh më mori në telefon një fermer i Pogradecit. Doktor, tha, ne mbaruam. Në qoftë se ju, tha, mua po më kalben 2000 ton patate. Në qoftë se ju nuk na jipni një mbrojtje sezonale, ne s'do të mbjellim më. Nuk ka vend që s'u jep mbrojtje sezonale. Ju them unë se ne ne nuk kemi shpikur ne mbrojtjen sezonale. Mbrojtje sezonale u jep çdo vend fermerëve dhe do japim, do japim, do japim. Do financojmë. I garantoj fermerët se do financojmë çdo njësi prodhimi, subvencionojmë. Do subvencionojmë çdo fidan të mbjellur. Çdo do do subvencionojmë çdo kokë bagëti. Po po. Taksa asimetrike, taksë diskriminuese për fermerët merr fund. Do të jetë simetrike dhe do të jetë fermeri ai që do përfitojë nga taksa. Jo përpunuesi, i cili në këtë sistem të sotëm nuk ka leverdi të blejë prodhimet e fermerëve shqiptarë në ato të importit. Jo. Do vendoset TVSH-ja si në shitje ashtu dhe në blerje. Këtu siguria ushqimore është pasiguria më e madhe. E keni dëgjuar vetë. Njëherë dalin mandarinat. Njëherë tjetër dalin të tjera. Njëherë tjetër shpërndahet salmonele e cila arrin gjer në Surrel, Ekzakt po ja u them ju këtu s'ja u kam thënë tjetërkund. Smuret dhe ai vetë dhe del e gënjen mjekun i thotë u smura se kam breshka në shtëpi. U smur nga salmonela që erdhi me pula. Erdhi nga deputetët e tij. Erdhi nga deputetët e tij salmonela. Ma mishi i infektuar. Nuk ka asnjë siguri. Dhe kur shkoi në spital u tha, e kam se mbaj breshka, unë ma dhanë breshka salmonela. Ça breshka? Fileto pule. Po po, i gënjente mjek. I, i gënjente mjek. Ndaj dhe siguria ushqimore do të jetë çështje e sigurisë kombëtare. Po. Po po. Po pse mund të hyjnë në Shqipëri insekticide kancerogjenë që janë ndaluar në Europë? Dhe ky tund pasaportën europiane, ja ja thot. Pasaportën europiane me, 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 me pesticide salmonela. Miqtë e mi, janë bërë dame të mëdha 12 vite. Pastrimi i shtëpisë, kurrë mos harroni. Në librat e shenjtë, Zoti thotë, pastro shtëpinë që të hyj dhe unë brenda. Ne do e pastrojmë shtëpinë. Këta kanë bërë se normal ka një pyetje, normal. Ku do gjen këta para kjo qeveri do thonë? Unë ju siguroj ju se këto premtime janë me rezervë, ta dini shumë mirë ju, janë me rezervë, me rezervë të plotë dhe s'mund të devjohet asnjë prej tyre. Por shtëpia do pastrohet. Nuk do mund të ndodhë ma që të paguhen 130 milion euro në djegësin e Tiranës dhe djegësi të mos ketë vendos asnjë tullë në themele. Dhe të paguani ju një njësi punojësish që kanë patur për detyrë vetëm për të mbikëqyrur punimet e djegësit. S'kanë bërë asnjë raport. Ajo që unë e quaj me të drejtë Lubi Balluku, ajo e dinte që dardhat i han Edi Rama dhe nuk mund të raportonte që s'po ndërtohet se lekët i merrte Edi Rama. Nuk raportonte dot që aty s'po vihet një tullë. Sa janë ato? 130 milionë. A e dini sa bëjnë ato me pensione? 812.000 pensione. 812.000 pensione. Po tjetri, Beketi, një sipërmarrës me një televizion që përpiqej ta mbante të paanshëm. Dhe ky rrahagjoks i fortë, do bënte të fortin, për të treguar se këtu ligji, kushtetuta, e drejta jam unë, e mori e përzuri. E përzuri 1 milion 110 milion euro gjoba për qytetarët. Jo, do përgjigjen për këto. Shtëpia do pastrohet. Se përndryshe. Ku shkuan këto para? Do gjinden. Janë shtrue në hotelet më luksoze, në vilat më luksoze, në kontot bankare më të fryra në offshore dhe në vende tjera. Dora e hekurt e ligjit, gërshëra e mprehtë e ligjit, do të presë çdo akt, çdo përpjekje për korrupsion. Tani, çfarë suksesi paraqesin këta? 12 vjet. Këta paraqesin sukses mbjelljen e Shqipërisë me kanabis. Këta paraqesin sukses shkrirjen e shtetit me krimin. E thashë dhe në Shkodër, deputetët e qarkut Shkodrës janë deputetët e Dobraçit. Po, po, bankomat. Aty është Enveri, ai tjetër Iliri me radhë, se tjerët janë në burg. Ajo, deputetët do të jenë tujt, do të jenë të qytetarëve. Edi Rama të shkojë me ta. Dhe e garantoj që do shkojë tek ata në këtë mënyrë me këto që bën. Pra, zero tolerancë ndaj krimit të organizuar. Qytetarët do votojnë të lirë. Nuk, nuk mund të ketë arrestime dhe burgosje politike. Një vend që aspiron Bashkimin Europian, s'mundet kurrë të shkojë si Korea e Veriut apo Tunizia drejt tij. Të dashur miq, tani përpiqet të fshihet pas gishtit. Thotë që, po thotë, unë kam, kam unë thotë, 28 vjet në pushtet, po ka dhe Berisha thotë, po kaq dhe më shumë thotë edhe ja që është. Mashtrim, mashtrim i madh. Unë u them ju, i them çdo shqiptari, Sali Berisha në mënyrë absolute dhe asnjeri s'duhet gabojë, nuk e ka nis këtë rrugë. Nuk e ka nis kurrë këtë rrugë kësaj here, as për pushtet të vetin, as për pasurim të vetin, as për problemet të fëmijëve të vet apo nipërve mbesave kurrë. Jo. Jo. Jo, jo. Por e thot, e thot diku Shekspiri, e ka shkrujtur, thot që ndonjëherë thot, rrethanat imponojnë njerëzve akte të fuqishme, veprime të fuqishme. Unë e nisa këtë, këtë mision, sepse e pashë që donin që Shqipëria të ishte pa opozitë. Por Shqipëria pa opozitë ishte natë e zezë. Shqipëria pa opozitë, apo me opozitë të kontrolluar, cilido që mund dyshojë, dhe i ftoj, i ftoj dhe këta kokajt që janë këtu, me atë që nuk e di, mbështesin Bravën më duket. I ftoj, or zotri, një minutë. Jo, jo. Në qoftë se u ka mbetur, në qoftë se u ka mbetur në gjakun tuaj një miligram demokrati. Mendoni një minutë se ku do ishte sot opozita po të ndiqni idilin Rama Bardha? E shihni ku përfundoi se ç'ndodh me Lulzim Bravën? Gili gili vili mili çdo ditë. A ka më falni, a ka keqpërdorim më të madh se ky? A mund ta a mund të pranoja unë një gjë të tillë? Kurrë! Kurrë! Ndaj dhe ishin rrethanat, ishin rrethanat ato që më imponuan mua të kthehem. Dhe të kthehem më i vendosur se kurrë, se kurrë. Të zbatoj këtë program në mënyrë që shqiptarët të jetojnë me dinjitet, në mënyrë që rrogat e tyre të rriten, pensionet e tyre të rriten, vendet e punës të krijohet, prodhimi i tyre të jetë krenari kombëtare, Shqipëria të ecë e sigurt drejt Bashkimit Europian. Rrofshi ju! Rroftë Shqipëria! Faleminderit shumë!